Prishtina, sipas numrave të fundit të Berat Buxholës, të cilëve nuk ju besën duke qenë gorali, me gjos po bëhet gora shumë interesante. Hajrullah Qeku po thuhet se është tu ra, inshallah, t'lypi venit. Ka dalë. Edhe që Urani Smojli është tu u rrit. Nuk e di sa është e vërtet, po sipas meje. Këtu tash ti ndalë shumë LDK-ash, po sipas meje përparim Roma kam me mbajt Prishtinën dafina dhe njerë, sepse nuk mundet me ra ma push se 29% sa u konë në 2021, edhe Hajrullah Qeku nuk mundet me shku për mbi 40% sa ka qenë Arben Vitia, kur Arben Vitia u konë goti pengamer, Hazdreti Arben Vitia, do më nona jem besoj kënë Arben Vitin, kur u konë kështu pandemia, po dole Arbeni këna kalëzën gjithë shka. Ka kalëzën qështë mi lot dur. Po, edhe në qatë situatë Arben Vitia nuk kam ri me fitu Prishtinën, kështu që Hajrullah Qeku për mu është i pa gjosë dhe i pa shpresë, edhe nuk bën me ja leju veç edhe që të fjali, nuk bën me ja leju vetë vendosis kryes qytetin, janë dy komuna shumë të rëndësishme. Prishtina dhe Mitrovica, që sipas meje, nëse i bindur Albin Kurtit, nëse e merr legitimitetin e kryes qytetit, e mur alumnin në universitet atje, e merr kryes qytetin, e merr Mitrovicën propagandën, kë veç dënë me u bo autokrat. Por nëse i mrin qëto synime, për mu ka me qenë jashtë zakonisht të rrezikshme në kuptimin e propagandës, se dikush thot me marr Prishtinën është kokçari, është kokgdhimbi, se ka probleme. Po këta që kemi po as sistem drejtësisë, as kërkun nuk kanë kokgdhimbi, se nuk e kanë për një men, nuk e kanë për me kry punë, po e kanë për propagandë. Kështu që Prishtina kish me shërby shumë si propagandë dhe ja kish mundësu Kurtit një pushtet gjatë. Kështu që për mu shumë e rëndësishme... menagjohet vish financiar, masë e qëfar asete, kështu... Kështu që për mu shumë e rëndësishme përparimi... strukture dhe... Po, lëndinezi me mbojt edhe për 4 vjetë. Shumë shpejt, ka me konë të Prishtina, mund kujtohet kur ka dalë Hajrullah Qeku si kandidat, krejt këna thonë s'pas ka kur gjë me kësaj pune. Nëna ka befasu, si me thonë vetë vendosja, për të keq. Në një prej pjesëmarrjeve të tij të para, në një intervistë në presim të kolegu jon Leonard Piçuki, ai e ka, si me thonë, e ka thy që të... Po, e amortizoj pak. Po, arriti me amortizu që të bindjen që ku qa ka bo vetë vendosja, ama veç me qatë intervistë. Veç me qatë intervistë. Prej qasa intervistë, deri sot, deri në një angazhim maksimal të Albin Kurtit që po vrehet në fushatën e tij, unë nuk e di a ka të bëm të Hajrullah Qekut që zotni Albin Kurti sot të marrë pjesë, sidomos edhe me ashpërsimin e fjalorit të tij në letemi në orët e fundit, sa ma shumë që po i afrojmë 12 tetorit, po duket që numrat e fatosit Berat Buxholla do të thonë janë mundet me qenë të sakta. Pavarësisht që duket që besoj ke aty në sondazhen, pra me gjasë Urani Smojli e ka një rritje që shpo flitet edhe në për sheher, edhe në për qëta numrat që i kanë qoftë me kimek, qoftë me s'ka lidhje me qka, edhe po vrehet pra në bazë të sulmet që po ja bojnë lëvizjave të vendosje. Po, lëvizjave të vendosje e sulmën veç në fushat, pra Uranin edhe Urani veç në fushat lëvizjave të vendosje. Po, që shkena thonë, angazhohet. Që kjo është për Prishtinën? Dhe më në te Hajrullahu edhe Urani e përparimi të këshyrëm. Po, cila është komuna... Nuk shta vazhdon me qëndru. Po, unë nuk votoj në Prishtinë, po nëse kisha votu në Prishtinë, vota jam kishku për parim Romën. Hajde masi shku në Malishe mas parit, ashtë prej Prishtinës po afrohëm të Fushkosova, masi kema afer. Në Fushkosovë me gjos janë 8-3 partit që zëtish sondajes. Patos. Që kemi Fushkosovë me numra. Fushkosovë dhe më thonë janë 8-3 për balotash, apo dhe si pas numra aftut që nuk ju besën duke është një ngërani. Në nej për balotash, Fushkosovë janë... Vëvëll BDK. Po. Ama BDK o rritë për shkak që i kanë regjistru shumë votus. Po dhe të dre... Po, për balotash ka flot e modhe. Po, pra, në Fushkosovë BDK-ja, se kom full me disot BDK-s, besojnë që shkojnë në balotash. Po me gjos numrat që i ka po zotri Buxholla, nëse mundemi me ju besu, LDK dhe vetë vendosja atje shkon në balotash. Kë valëm prebeza i vetë vendosjes, sa do i qëdetshëm që mundet me na u duket që ka pos akuza e kështë,
njerëz atje po thujnë që qytetarët e njohin shumë mirë, është i afërt me qytetarë, ka shti njerëz punë, edhe që ka me qenë problem në Fushë Kosovë. Për kriterit që për interesant, ka shti njerëz punë, po ka të shumë kova, rëndësi në komuna, e dinte, në po, komuna ka po, shumë rëndësi kur ta bëjnë me gjesh që këtë shtim punë, you go. Ky kandidati i LDK-s krejt thonë që është tip intelektuali, duket tip Po intelektuali. Besnikun edhe kursen i Arber, ai ka punu kohë gjatë si auditor, ose ka qenë mjaft aktiv kështu. Po në qëto komuna ku si me thonë për një kohë gatë qeverisë e njëjta parti, mu më duket që njerëz lidhen me qatë liderët, që ka qenë kë ish kryetori i Fushë Kosovë, i LDK-s Burim Berisha. Burim Berisha. E tash që ky ndrimi te Besniki, unë nuk e di. Ja, interesant se për shembull, e njëjta nuk po vlen si ta zonte PDK-ja në Mitrovic. Po tash është çështje figura jo në mosh, mos ta merr kërkush për keq, jo në mosh, po në një farë performance që shfaqin. Qëre, unë e di, unë jetoj në Fushë Kosovë. Nuk isha të çudit Fushë Kosovën me marrë vetëvendosja, po vazhdo po. Nuk isha të çudit. Unë mendoj që ka me pas balotazh, pra qashtu në mes të LDK-s dhe VV-s, por nuk mendoj që ka me marrë vetëvendosja. Okej. Nuk mendoj. Me qëra fjalla, edhe Partia Demokratike e Kosovës aty performon goxha mirë, edhe ai kandidati i PDK-s është edhe mjaft aktiv, edhe një njeri mjaft i respektuar atje në Fushë Kosovë, se unë jetoj atje që disa vite. Kjo është kaj temë në vete që këna me bokshën a i ditë tjetër. Që diso kanë me votu në Graçanica. Që na i kanë bodë, me thonë, na jem tre antarët familjes që kem të drejtë vote, që jetojnë në Fushë Kosovë, edhe na jem të ndonë se cili dikush ka me votu në Graçanica, dikush në Fushë Kosovë, shumë interesant, po që kjo temë shnosh për në herë tjetër. Po, do të me trajtu sepse shumë... Edhe pse mjaft interesant, se se cili veç kur i kena po që... Po, do të me votu në... Po, me gjosë janë disa taktikat të dyshimta, për cilët do mi me hullumtu. A shkojnë pak ka namorona në Gjilan? Në Gjilanin tim doshura, a më në shmem ambistu mu... Si me thonë, u shfryten fillim të emisionit. Po, nëse më në shtimu si me thonë, me dhëmë mendimit e dua për Gjilanin, se që ka pak konflikt interesin Gjilan, për mu. Se qef komën me fitu Arbri i LDK-s. E të kriju që kjo bindje që Arbri, dhe me thonë zotni Arbri Ismailin, nuk diçka u zbeh në performancën e vetë elektorale. Pse? Në fillim, dhe më thonë, këtë e kunder taj hajrua qekos. Se thash me ma mistu, po që pihi vetë. Që unë jetoj në Gjilan, edhe jëmë prej Gjilanit, unë kum vrejt frym anti-Alban Hyseni para se me ardhë zgjedhjet, para se më shpallë zgjedhjet. Unë kum vrejt e njerës, të qytetarë të shukët e me, të shurqët, të kafiqa kur resha, e kum vrejt që njerës dhjën të iritum se kë nuk po pënën. Për Alban Hysenin, kë nuk po pënon, kë nuk po din, po kur erdhën zgjedhjet, Alban Hyseni me taktikat e tij, me gjosuratur pak më i mirë se këta tjerë, unë nuk po vrej që ka aty frym opozitore, se pa pos frym opozitore nuk mund është i mërzu kryetarin aktual, që të shkojnë në politikë, që të frym për dëshme formu, a me media, a në teren, mu për më thujnë që Arbri është të punu në teren, atje në Gjilan. Për më thujnë që Arbri është shumë mirë në teren, e njohin njerës të kështë. A ka mundësime në nëjë farë befastie, po me që punohet në teren. Unë e njerës që i vlerësoj, që njohin politiken, njerës që i vlerësoj Gjilanit, ma thujnë që të njëtu ka bu, për më thujnë se Arbri është të punu në teren, dhe kime po, që kam ja dollë, edhe nashta unë jem gabim, edhe nuk e përjashtoj mundësin se... Ka mundësi? Po, shumë mundësi që unë jem gabim. Mu më dhimet kë Riad Rashiti që kë, dhe më thonë, ka qenë qaj kandidati që unë kësha dosh me po prej LDK-s, po që nuk e kom po. Se Riad Rashiti, po ta kish pos një struktur, që shka qenë LDK-ja ta zonë vitin 2013, 2012, 2010, kë pa dyshim ju kish mbi vendus këty në dëve. Se është i përgaditur, është luftarak, ka shumë rëndësi në zgjedhje lokale me qenë luftarak, nuk mund është bërë me fitu një komun pa qenë luftarak. E vërtet, po nashta Arber këto figura si Riadi e kështë, pavarësisht se që shkan me dal me numra të dilën, atëherë unë menaj që nuk ban me u zhgënyu, po me vazhdu, si me thonë me kompozu halo ma shumë figurën e tyne. Patjetër, shumë është të nëndëshme. Është e kuptueshme që për shembull Gjilanin, Partia Demokratike e Kosovës që sa vjetë se ka, në si komunë, që so ka navigu me kandidat, edhe tash, okej, një kandidat shumë i pranueshëm, i jashtëzakonshëm në performancë,
Na e kemi pas këtu një ndërlist me mjaft dituni sa i përket qeverisjes lokale, rëndoj që me gjitha të mundet me pas një tardhme. E vërtet. Pajtonat e Gjilani që çka e ka ky i vetëvendosjes, pra Alban Hyseni, asë se di se vrejshëm sa ka punuaj në Gjilan. Jo, si me thonë është imitim i Kurtit, pun jo po është orator, po din me... Kjo puna e jonë, po është që po mujna me bo një farë analize veç në rafshin politik, shtu pak ma shumë, nështë ta si me thonë, ju hym ka pak në hak njerëz. Ja, nuk i hym në hak, Alban Hyseni nuk i hym në hak se nuk ka punu. Se edhe në fundit s'ka lidhje, sidomos te komunat, kur e që po punon dikush, nuk ka lidhje, pra nuk ka lidhje i cilës parti është e kam fjallën. Po te Albani po vrejtë që s'po mujnë me ja mujt oratorinë e zhvillume që e ka, se që së në për partitë opozitore me ja mujt Kurtit. Në nivel nacional. Që të rënë zemër kësha pas qef që knej, pra me ndodhë një mundja në... Qa nuk do të me bo, si pas me Riad Rashiti edhe PDK-ja, nuk do të me hynë koalicion nëse fiton Alban Hyseni, që pra shikimi o guruzi është që Alban Hyseni fiton në Gjilan, çka nuk do të me bo Riad Rashiti është që nuk do të me hynë në koalicion me lëvizjen vetëvendosje. Këtë do të me qenë zëri opozitor në Gjilan, nëse do në me formu frymin për zhjithet e arshme, me i fitu, sepse hyri njëherë 2 vjetë, pastaj nuk mundesh me ka pashtë. Po vazhdojnë në zemër. Se mas shumë t'i fulla për Gjilonin, njeri, ali që tash vazhdojnë së lidhje, njeri që nga ka kallëzu që a i ka qenë kunder ati. Po, personalisht, e vërtet. Është okej, veç do të me kallëzu ma me zo qatë element, se është shumë i rëndësishëm. A kalojmë të Kamenica, nuk e di a ki lidhje me këtë qytet ose qytet të bukur të Kosovës, pra Kamenicën, po me gjitha ato ka qehun shkurtimisht kandidatura. A ko gjosat që ndronë kastroti mu fu më interesën? Direkt në pyetje. Dishysh kam qef i pas dhe gjasa për balotaj. Por që është vështira? Po, me gjitha ato, në atash s'po mujna me kriju një përshtypje në bazë të fotografive që i shohim të zonë, në për Facebook e kështë, të aktiviteteve të tyne që i bojnë për teren, mirë po që po më doket interesant është që qëndroni është largë prej partive tjera, si për shumë PDK-ja e LDK-ja e AK-ja atje, dhe mënë me teren. Tash, kë Kadri Rahimaj, po besoj që ndoshta një balotaj mundet me qenë në Kamenicë. Ose hajde po rezikoj, po thamë balotaj, ka me qenë në mes të qëndronit, qëndrën Kastratit dhe Kadri Rahimajt. Të tjerë duken fatkeqësisht goxha të shpartallum atje. Unë me gjos, jam pak ma skeptik për Ana Morovën, unë mendoj që Kamenicën e mbonë vetëvendosja me Kadri Rahimajt. Po ta kish pos një strukturë që në Kastrati, sigurisht është i përgatitur e krejt, po si pas me e mon vetëvendosja Kamenicës. Edhe me gjos, është pak ma i zoti se kjo juni në Gjilan. Me gjos ka punu pak, diçka ka bo në Kamenicë. Kë Rahimaja? Po, për dallim prej Alban Hysenit. Me atë sa unë e kom po dhe me se një shumë qytetar të Kamenicës. Po i ka shtru të rrugica. Për shambull edhe me fshatin, po në komuna kanë edhe do drita i ka qitë, edhe këtë gjambati i ka qitë, jo tash në fushat, kur tash ma erët më së hymë hak njerëzve. Pra për mu e mbon vetëvendosja Kamenicës. Pa edhe që kjo që e penalizon qëndronin është një mungesa e një strukture kështë të... Pa tjetër. Për shembull, e kundërta që mundet me pas uranin në Prishtinë, se nuk e penalizon struktura, sepse struktura në Prishtinë e ka mjaft të konsolidume. A kalojmë te Mitrovica, gara ndoshta ndër më interesantet mas Prishtinës, Drenasit, ose le të themi mas Prishtinës me njëherë. Po, e vërtet. Domethënë e thash edhe kur folëm për Prishtinën, e thash që shumë e rëndësishme edhe kështu në kontekstin politik pak ma të gjerë, kështu të mendimit edhe veprimit politik që lëvizjen vetëvendosje me mbojt largë Prishtinës edhe Mitrovicës, veç shkaku i propagandës që e përdorin pastaj, për me i fitu në mënyrë të një pas njëshme edhe zgjedhjet nacionale duke navigu me qëtë propagandën që mundën me jasjel këto komuna. Përveç kësoj, fatën peci si pas meje, është
si me thonë, lloji politikanit që unë nuk kisha dosht me po në skenën politike të Kosovës, pra një farë megalomani, një farë mendjemolli që... Valla, tek shumë pas që në mesin tonë të kish kallzuaj me njëherë sa vota i ka marrë, edhe ta kish kallzu një rraj gjoks, kështu... Sidomos me qatë arogancën e vetë, adhen të numrit të votave. A Mitrovica lidh në fakt janë kënë ndryshe, me qatë sa nuk më njoh Mitrovic, jenë shumë njerëz turp, shumë, nuk e di qysh munën me u identifiku me ta, dhe që ka marrë kaq shumë vota, ku një farë megalomani, një farë grindaveci, kështu, edhe po du më bëllë kryetari Mitrovicës, ky Arjan Tahiri i Partisë Demokratike të Kosovës, më ka tregu edhe një shok jemi që ka studiu me të, që edhe në studime ka qenë djali i urtë, djali i mirë, po vrehet që është djali për tokë, po vrehet që i nje problemet e komunës, është figurë me perspektivë për politikë. Unë nuk e di pse një Mitrovicas mundet me favorizu Faton Pesin të zonë para Arjan Tahirit. Sa i përket këtu në Mitrovic, me menzi jam të prit dilën, me po që shka me konë rezultati, do në zemër me kështë me plot knatësi, kisha prit me fitu Arjan Tahiri, veç që kam rri që shme thonë me na befasu krejtve kështë për të mirë, e para, e dyta është që kur jem të qëto politikat lokale, na e kemi vrej gjatë një seri e debatesh që janë zhvillu mes kandidatve, e kemi vrej që Faton Peci, si me thonë, lidhje me politikat lokale s'kesh. Kjo po se po edhe kanë haru... A ka pos munges teorive për projekte caktume në Mitrovic, a qka u gom puna nuk e di, po u vrej këtë më thonë me performancë tepër dëbd në aspektin lokal, pra. Te Arjani, që ka me konë interesant, te Arjan Tahiri, është shumë interesant nëse del me një rezultat që shpoflitet, shumë të mirë, edhe që do rëzëve sa për neve dhe e meritën, po, ka me konë interesant sepse kjo ka me tregu shumë edhe për Bedri Hamzen, pra që ka arrit një nën kryetar, në rast shumë i rallë kështu në Kosovë, që ka arrit me, si me thonë, me kriju një figurë të tillë, e cila e sfidon... Që është shumë e mirë në kontekstin kështu partijak, për me loni figurë e cila... shumë edhe për Bedri Hamzen. Si menaxher. Edhe që mundet me dhonë mësim edhe komunave tjera, që mundi me, si me thonë, me kriju figura me cilët punoni bashk, për 4 vjeta, për 8 vjeta, edhe s'do me thonë gjithmonë jo me qëndrunat karik, po mundet me zëvendësu kolegu i cili është nën kryetar. Adin kjo flet edhe, si me thonë, për personalitetin e ti, si njeri, si politikan, që punon me ekip. Kështu që kjo sa i përket Mitrovicës. Veç në që këtu janë shumë ngushtë lëvizjave të vendosur me PDK-n, është kështu psikologjikisht të qytetarët ka me ndiku shumë se cili ka me dol i parë në rundin e parë. Se me gjas, situata është shumë e ngushtë. Ose ka me qenë Faton Peci 2-3% për para, ose Arjan Tahiri 1-2-3% për para. Pro ka me qenë psikologjikisht të qytetarët rundi parë shumë i rëndësishëm, me po cili po del për para, edhe cili potencialisht ka me qenë kryetari i Mitrovicës. Pra në mënyrë që përgjigjen për Mitrovicën gati se mujna me pas me 12 tetor, pra para balotazhit. Është mendim jam, se çaj nashta jam gabim, prapë shohim, për mendimin tim në Mitrovica ai që deli pari në rundin e parë, ai ka me fitu edhe balotazhin. Po. Okej. A shohim pak në deçan shkurt? Nikon shumë, a di pse e komentume për shkak të kandidaturës së Natyra Kuqit. Se deçanit, që me thonë, nuk ka qenë shumë i komentum kështë. Po, unë që të përdu me bo një... Po s'ka qenë i komentum në aspektin e sfidimit, e sfides në të komunë. Unë që të përdu mu të regu pak kështu heretik medial, përdu me thonë që shpesher për shët që te PSD-ja, kur po flasim për Besa Shahinin, aty po vjen me njëra Natyra Kuqi. Po thuhet Besa Shahini, Natyra Kuqi po e bën fushatën e mirë ashtu kështu. Për mua ka dallim substancial Besa Shahini me Natyra Kuqi. Sepse unë mendoj që Besa Shahini ka bën një fushat tepër të mirë. Besa Shahini një politikat. Natyra Kuqi se ka bën. Jo, për mua Natyra Kuqi ka një farë guximi që është për mua vlerësu, po është një farë guximi sikur Albulena Haxhiu që ka pas këtë herë, ndaj Hashim Thotë që ndaj Kadri Veselit, një farë guximi kështu militantesk, po pa përmbajtje.
mu natyra kuqi që të përshtypje malen, që Ja, ka një farë absolut guximi, nuk pajtohen njëri. nuk pajtohesh, po për mu, natyra kuqi sepse ka edhe e pse? përgëzoj që i ka sfidu. Sepse Besa Shahini operon në një teren tepër më të lehtë. Po, Okej, fushat mirë, të përgëzimin e dyja. përgëzoj natyrën, Po, përgëzimin. mirë, po zonja Shahini operon në teren tepër të lehtë. Qëra, miro veç shkurt edhe një fjali. Ti thuj qka dush Uranis Smajlit e përparim Ramesajve, qka i bo një Albini, së shtyu një zoni kërkuj, se ku shmeret me to. Albolena Haxhiun sot e kësaj dite e çmoj për guzimin që ka pos ndaj disa figurave, po në nuk ja çmoj punën, unë proper mirosh. Megjithato, Orber ndoshta nuk e ke vrejt edhe përmbajtjen e fushatës. Unë mendoj që natyra kuqit nesër mjalon komunën e Deçanit nuk për natyra kuqin s'po pajtohem. Okej. Unë kam qef. Si që më lej që okuja atje shkon, as nuk besoj që kam i marrë ma shumë se ta zonë 10% natyra kuqit. Unë kam qef këtë komunë me pa në balotazh për shkak të që sot që guximit natyra kuqit edhe fushatës që ka pa. Amo veç pak, jo fushatës interesante, se që kjo të gfjallë që kjo bobajat, pak fushat interesante. Po sa për fushat interesante nëse dëni na i herë, e baj edhe në një fushat që të veç që kalëzoj që që bëhet fushata interesante, po ty shka po pranë, programja, çka po sfidon deri tash në komunën që u bë dhe ku ti po kandidon. E në që të kuptem, natyra u ka dzu këgja e mirë Arber, po okej. Deçani shkon pa balotazh dafin, okuja merr Deçanin pa balotazh. U bo. Po të kallëzoj, nuk është kjo si më thonë deklarat interesante, se pesho që u kriju një farë fryme rreth kështu në Prishtinë, natyra ashtu kështu, po Deçani shkon pa balotazh, okuja fiton. E shohim me 12 tetor. Në rregull. Unë i vlerësoj disa kandidatë të AK-s në për disa komuna, përfshi edhe Drenasin, ku është një kandidat i jashtëzakonshëm, përfshi një kandidat shumë interesant në Viti. Po, e kom parë në Facebook. Kërë jebte shumë interesant, po tash që aty unë i respektoj ato. Vitin e fiton LDK-ja, më se veç e përmende Vitin, e fiton pa balotazh. Halila fiton LDK-ja, Vitin pa balotazh. Nuk deklaron. Vota është e fshet. Po. Edhe në fund Podujevën e kemë për sot. Po. Podujev me gjosë është që është në shumicën e komunave rreth, por rreth dy partive, pra është lëvizja vetëvendosje edhe lidhja demokratike e Kosovës. Unë do me thonë nuk e di, I don't know, pse Shpejtim Bulliqi e fiton Podujevën edhe pse shumica po thojnë e fiton pa balotazh. Unë nuk kam shpjegim për çfarë sen. Po çashtu po flitet edhe njerëz që njoh, edhe njerëz që punojnë komunë, edhe njerëz që punojnë me Shpejtim Bulliqin, edhe njerëz të LDK-s, edhe plot njerëz që kam kontakt e kanë ose drojën ose dëshirën këta tjerë të vetëvendosjes që demek Shpejtim Bulliqi fiton. Nuk e di pse. Nëse na thojmë, për shembull, për disa kandidatë, për disa qytete që nuk e dim sa kanë punu, ose a kanë punu, tonë në zemër na po dokum pa lidhje. Sepse në fundit nuk janë as qytete shumë larg Prishtinës, mujna me shku me po, mujna me mi po dallimet, si gazetar, si qytetar të lirë këtij vendi. Tash nuk e di qysh është që kjo përshtypja në Podujev se a ka punu Shpejtim Bulliqi. A din që kjo fjalia sa ka punu, unë personalisht, si dy figura që i këm ndjek shumë Shpejtim Bulliqin edhe në nivel nacional, kur ka qenë që është e demarkacionit e kështu, po si dy figura të cilat derivojnë prej lidhjes demokratike të Kosovës, unë kisha pas shef me pa Ekrem Hysejnin të qeveris me Podujevën, për shkak që ka kandidu edhe në 2021-ën, nëse s'po gaboj, edhe kisha pas shef në Podujev një dhoni një mundësi Ekrem Hysejnit, në debate ka qenë i mirë, po është tip intelektual, për dalëm tip intelektual, kështu që s'kam nëjë sen tjetër. Nuk e di Dafin Agim Veliu, nuk u përfshi heq më ndokë në këto zgjedhja, Agim Veliu. Me gjos kondikem në Podujev, duhet me pas ndikem Podujev, se për një kohë gjotë ka qenë... Besoj që kondikem të jashtëzakonshëm Podujev. Por që me nëse më kujtohet, e ka pas ndikem edhe në zgjedhjet e fundit lokale. Jo, e ka pas kështu edhe, jo veç kështu në teren, ose në... ka pas edhe në ndërhyrje. Ka pas edhe në ndërhyrje, Chirurgjike, ashtu. Chirurgjike.
Po, Sepse përveç nëse... Agimbeliu të Arbert, për shembull e ki edhe shembullin e zotnit Glaukon Jufca, i cili nuk po duket shumë i përfshim në fushat, të paktën vizualisht. Jo, Glaukon Jufca nuk ka qenë i përfshim në asnjë qytet. Tash në edhe asnjë qytet. kjo është shumë interesant Po. se tema tjetër apo na dalin, Po. po për Jo, shembull, zoti Konjufca, ai njerëz unë di nuk- kur ka postu diçka për herë të fundit në Për të botë. fundit unë ja poshtë një Përveç fotografi apo- me mërgim Po, lushtoku. me mërgimin atë ishin Po. vonë, nuk po tot ke pini lushtakut, kështu lajmi Kush? mirë. Lushtoku pi... Jo, Glauku, do me thonë, Jo. s'pjake shprikën. As njëri tjetrit. Po me qos kërkojna nuk është YouTube, Dal në video veçëm me. ka natut me gjitha lushtak, s'po dija, që është mirë me najt nga tyne. Po më Glauk i rrej, guxon. Po, për që ato e përgëzojmë. Okej. Good.